do të dim se si të sillemi ndaj kësaj popullate e cila është këtu. E dyta gjë, ka një tendencë në rritje të vendosjes së përqindjeve përballë njëra tjetrës, e cila nuk më duket e denjë. Duhet vendos meritokracia dhe ai i cili përpiqet më shumë duhet arrijë më shumë, ai i cili punon më shumë meriton më shumë. Në raport, po them të përqindjes së vendosjes së pikpamjes fetare me njëra tjetrën. Pra, jo muslimanët janë kaq, krishterët janë kaq, kam përshtypjen se kjo është një lloj tendence jo e mirë. Pra dhe do të këshilloja personalisht si besimtar musliman po flas dhe si teolog musliman, nuk do të ishte mirë të frym kësaj ane që të dallojmë popullsinë në përqindje, se cilës fe është ajo. Ne dallojmë në parim. Muslimanët pra, janë rrudhur më sa pa shumë. Kalema i është rrudhur Shqipëria dhe ky është halli i madh. Prandaj thash edhe herë tjetër, pra rrudhja e Shqipërisë dhe ky është halli. Nuk është çështja si janë ul numri muslimanëve në përqindje. Se dhe po të rritet në përqindje, do ndryshojnë qasja jonë ndaj njerëzve. Do thonë, edhe të ulën krishterët u bën 5 veta në Shqipëri. Kjo do thotë që i lejohet dikujt që mos respektoj besimin atij tjetri? Parimisht nuk i lejohet. Se polemika edhe para kjo. Thash pra, mendoj që qasja është politikisht duhet ngjallë polemika. Nëse shikojmë teologjikisht nuk ka pse ngjallë si polemik. Përkundrazi duhet jemi shumë kujdesshëm se dhe prandaj pranova të vi, po, të bisedojmë në këtë çështje, se unë nuk jam i specializuar për këtë punë, vetëm për këtë gjë. Po. Që tendenca për të fryrë zjarrit të përqindjeve në raport përkatësie, në raport priardhje, në raport feje, nuk më duket e urtë. Pra, për të fryrë në një debat publik, ne duhet të shikojmë njerëzit në raport aftësie, në raport të drejtër të detyrime që kemi me njerëzit. Pra, si kur në këtë vënd të ngele dhe një rom i vetëm, ne kemi për të ty të respektojmë si 99% e shqiptarëve tjerë.